Greta, o kefsh. Më fal, si do e kishte emrin Boli, po të ishte gocë? No, nuk e them më. Bola, bola. Nuk e them më. Bola, bola. Bola, bola. Roberto Bolle, ë? Ça bën lopa, ça bën lopa? Dja. Zot, më vjen mirë që pasqyrohet edhe kjo pjesa ime, se unë Po të mirë zeza, moj. Dëgjo, ore, të ishte për ne, do doni më shumë nga këto, po aq jepni ju, ça të bëjmë tash? Po ça të bëjmë, nuk na lën hapësirë këta, o Ledion, se unë në jetën reale, kjo është jeta reale, që nuk ka komplekse dhe kam qejf të bëj sa më Po shumë humor. falimentojmë tanë, o Ledion me pashi gjana s'ta Nuk, kohën, ça o të Ledion. them. Si the, Rogert, si the? Po falimentojmë tanë që jena si kanal më shoku jem, po lam një shi gjanash. O, po ti provoj një herë, mo Rogert, se nuk e di. Unë e kam provu më shoku jem, po ju s'tregoni ato gjana, a kupton çfarë me thanë unë ty? Ti sikur ti, o Rogert, ti sikur ke punuar në televizion o Jo, unë burrë s'kam edhe- punu, po ta garantoj unë. Unë i pari nuk e bëj ma digital, po çfarë them unë ty? Dëgjo, Rogerti, ti provoj një herë me Gretën, Me këto Gretën, 72 orë. Me Gretën. O Zot, Se le o Lidia. Zot na ruajn, që se ndryshon bota. Po se ma ju e- mirë, ma mirë e O, përbëj me Rogert, Malin se me Gretën. Juela, a shkoi ke Stenaldo Juela? A e ndroi filmin? Po, po. Po, Livia është e miri, ti provoj një herë me Gretën, nuk i dihet. Jo, Livia s'është askujt, Livia, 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 Juela është Stenaldos, atë e pranojmë. E pranojmë atë? Po, po, Juela ime, e di Juela me gjë. është Juela. Po ndryshon ajo. Edhe jam shumë e kënaqur që kemi një raport më të mirë me Stenaldon. A Greta? Mërzitem shumë shpejt, se nuk mendoj direkt me kokë, por me zemër, por më bie nervat shumë shpejt. Po kështu pra, kështu duhet, kështu duhet, kështu duhet. Këtë e kam, e tha dhe Miri, kështu që këtë e kam. Ti ka shumë bukur. E ka, Po, e ka, e ka, po, e ka, e ka, Ledion, e ka se është e vetmja që vjen te fronti jon këtu, ja këtu dhe kënaqet edhe me ne. Patjetër, po e ke thënë ti, fronti juaj, fronti juaj ka këngë, fronti juaj ka krijimtari, fronti juaj ka debat, ka valle, ka Po, po, musical. Edhe i thithim këto bletet, vinë këto bletet të lulet tona. Është e vërtet. O Ledion, Ledion. Po, O, Ledion, po, a mund Brikena. të Ledion, a mundesh veç me mi bërë shumë të falja Kristit? Po, patjetër. Ua! Dëgjo, do të them një gjë që do të mërzisi, po do ta them sepse në këtë pikë është një orë e tillë edhe zëri më ka ikur, kështu që i kërkova Kristit që të të fliste, sepse unë u ndjeva keq kur ti duke lexuar zarfin u ndjeve keq dhe nuk donte të të fliste. Okej? Kështu që mbaje vath në vesh. Nuk ka lidhje, unë e mirë Ja, kaq kuptoj ishte. prapë se prapë. Po ti e mirë kupton, po që të bëj unë kaq e mirë sa je ti, më ç'a të bëj unë ty? Unë ta thash, unë ta thash timen e bëra. Ledion, mund t'i bëj një pyetje Monikës, vetëm një pyetje. Monikës, Po, pyetje Monikës. Arbrit po deshe, Do vite Monikës jo. Monikës, Monikës. Se tha Gimbo është djali më i mirë aty. Po, e vërtet është, e kam video. Një sekond, një sekond, një sekond. Monika, Inshallah, mund ta inshallah ta vjen pyesësh dashuri pak, Monikën. mund ta Monika, mund ta pyesësh pak Gimbon ato 46 vjetët ku i mbaj unë? Kaq. Që aty ku je ullë të? Shtë shuj, se unë ja thëmë si aty, si Tani këtu. miri vetu kryte, apo ta kthej përgjigjen. Po, si pas me e Le kri të ma mund të thot, ka le të ma Doli në thot, shteg Monika tani, vetë ka. le të ma thot. Miri, ti je 46 vjeç. Ti ke një grua të mrekullueshme jashtë. Po, pra, po. Ke një vajzë të jashtëzakonshme jashtë. Ke një karrierë të mrekullueshme. Po. Bëje lojën tënde si Miri i Westside-ave. Atë po bëj. Dhe Ja, ruaj ja ku është dinjitetin tënd, fytyrën tënde, emrin tënd dhe karrierën tënde. E di, faleminderit. Secili nga ata aty ka jetën e vet dhe karrierën e vet. Për sa i përket Gimbos, është fytyra më paqësore. Po. Është allegro. Po, po ka filluar, tha dhe Lidion. Jo, jo, po, Ka po, filluar fal, sot. Fal. Ka po, filluar do ta shani sot. juve. Fali se po. Ka filluar sot, Po, Monika. Ore, do mlesh mbaroj o Miri apo jo, se më ka ik zoni tu të mroj Po ty. nuk është e Tash vërtetë, më le të Monika, mbaroj nuk është e unë. vërtetë. E di, Më le të mbaroj unë faleminderit mendimin tim. shumë, Monika. Ti nuk ma imponon dot mua atë çfarë mendoj Është unë. djali i dhunshëm, Për sa o i Monika. përket, s'është fare i dhunshëm, jeni të dhunshëm juve që Okej. kërkoni ta fyeni Të siguroj Gimbon. ta kalosh kanalin të njëshi, Jo, jo, dyshi. tani më dëgjoni sekond. Nuk është fare i dhunshëm. Të dhunshëm jeni ju që kërkoni të fyeni Gimbon. As Gimbo, Gimbo, Gimbo është Unë jo. Gimbo, Monik, Gimbo është Monika, artist. unë jo. Më dëgjoj sekond. Gimbo është artist dhe të dini Ai më vetëm ka një gjë. fyer. Ku e ke Një djalë, një djalë që rritet midis, do më dëgjosh një sekondë, o Miri, një djalë që rritet me gjashtë motra ka një dashuri të paparë në zemrën e vet dhe në mendjen e vet. Kështu që ai është Monik ta tregoj këtu. Ai nuk mund ta tregojë dot dashurinë aty duke e luftuar ju. Ku i mbaj unë 46 vjetët? Patjetër, edhe ruaj vitet e tua. Ruaj vitet e tua dhe bëj lojën tënde siç të takon për ta bërë. Po, Gimbo, po, po. Bravo, shyqyr. Nalju se boll ke bluset, prit. Ça ke më, ça ke? Ke bluset të ditën boll, mos më nalë të më ngji pak. Ngëm. Unë e këtina i kom thonë që nuk e nguci kurrë pa m'nguc. Ky e ka prej kosherën e bletëve me shtangë. E ke gabim. Shuj! E ka çu këto? Ja shuj, E ka çu këto? Ja Monika, Se që ta shfull, a? Që ta shfull? Ti te banaku, apo e ka unë te ty? Po mos e ndërprisni more, mos e ndërprisni, se Gimbo s'ka folur fare gjithë mbrëmjen. E i ka thonë këti, marrë mu më gjujt mu. Unë i kum shku i kum thonë te ftyra, a je burr, hajde gjujmë vet. Pik, mos më çon njerëz, këti si pëlqej. Unë i kallzova se Ani 46 unë ja thon tënve. Se secili e bojnë se. Ku e mbaj? Ku e mbaj? Thuaj ti, ku e mbaj? Veç po. Thuaj, thuaj. Jo, jo, me ty, me ty. Thuaj. Jo, ti si ardhi, unë s'po them. Thuaj ku e mbaj? Veç tani del ka do. Do të më mbaj. Ngam, veç pak. Te na, te na thojnë, i ki që kaq vjet. Ku? A po ti? A te ju? Ta si vetëm te ju. Në fund shpinës. Po mire mos u mërzit o vlla se unë kam 52. E jam si trëndafil. Jo, jo, unë i kam i kam 46. I verdh, po. I kam 46. Si tulipan do thoja. Tulipan, po. Jo aty ku thot ai. Jo aty ku thot ai. Se këtu do me fol diçka edhe automatikisht i ki dy jena. E qartë, e qartë. Ngom ti thoj ngoj ngoj po poll tash mos na bëj këtu si janë gjallor. Boll tash. Ja bëj sa. Kurioz jam. Kurioz jam. Unë e miri. Dëgjoj, dëgjoj. Kurioz jam. Unë e miri ta bëjsha. Kurioz jam. Kë ma bëj ke ngoj ngoj. Kurioz jam. Gimbo je mirë vlla, vazhdo lojën tate, je si ju. Bravo Monika. Kurioz jam, kurioz jam. Nga nesër. Nga nesër. Nga nesër. Tan Kola, a do jetë më afër Gimbos apo jo? Mbyllim lidhjen me shtëpinë. Ka publicitet, qëndroni me ne. Prapë?